Mirë mbrëma të dashur shqiptarët e mi. Mirë mbrëma. Më në fund erdhi dita. Ditë e çlirimit, ditë e çlirimit, ha? Unë do flas tamam. Pa, erdhi momenti. Jo ashtu. Pa, pa unë do flas kështu. Kështu. Si, si kryeministri i Shqipërisë. A, të, të shkon, të shkon. Më shkon oh. se unë kam marrëdhënie me Amerikën. Po, Amerika më tha mua aman vetëm bëje Shqipërinë great again. Ça? Edhe të bëjmë ah. kryeministër. Aha, të madhe, të madhështore. Po. Se unë kam mbështetjen e Trumpit. Duket. Apo ja, of course. Ma mbështeti mua. U, tre herë, sa, apo. Ahere, unë qeç me zotin Dane, qeç në Kinë. O, ishit andej. Qem në Kinë, më tha që mua morin telefon. Aha. O Pi John, se kështu më flet që mua, se se thot se rregullon dot pllumin në Shqip. Më tha mua, o Pi John, ha, i thash unë. Ore do vete deri në Kinë, tha, ke punë për të bërë? Jo, i thash unë vetëm për të rrëzuar Ramën kam. E rrëzojmë, tha, kur të vim, na java tjetër. Po në rregull, i thash unë, se edhe ato i kisha mbaruar punët. Kem në avionit ne. Kem të dytin, me gomë parë. U nisët për Kinë. I thash unë, ndalojmë këtu në Emiratet e Bashkuara Arabe, ham i byrek pimi. Po normalisht se keni po me tranzit, se është gjithë ajo rrugë e gjatë. Ore, po, para pash në Dubai. E ka të trafi. E nejse, edhe. I hëngrëm ato. E u nisët pas. Që e donte me mish, unë e mora me gjizë. E mori me mish deveje, besoj. E gjizë deveje. Ky me mish deveje, ai me gjizë deveje. Edhe ikëm. Shumë mirë e keni. Ju bëftë mirë, o. Aha. Vajtëm në Kinë. Po, ça ndodhi aty? Te aeroporti, na erdhën na morën me maqina kineze, në ato elektrike. Oh, Normal. ato që karikojnë Na shpejt. pritën ca çiliminj atje me flamuj, kënduan ata kinezë të këngë vegjël. kineze. Po, ata të verdhët, e? Po. Na priti dhe Xi Jinpingu te shtëpia e tij. Ai ju kishte bërë një raki kineze. Po ai ku e ka shtëpinë ai në Surrengjing? Tani është një provincë afër Shanghait duket. Ngjitur me Peqinin. Me Peqinin, me Kështu lart Pekinin. në kodër. Pekin, Mr. Pigeon, Pekin. Pekin. Beijing, Ashtu i e tha. thashun, po ti se dëgjon mirë. Edhe, mama atje qysh jemi tek jemi, ai na shtroi ca mish i legu kinez, pa i qe çik më i vogël, na kishte bërë shish qebep. E, o, o, profe, profe, të lutem, të lutem, ta lëm atë vizitën në Kinë, kthehemi çik te te ky ultimatumi i Ramës. Po me gjithë Ah, Edhe erdhëm ne rrugës atje në avion, se ne kaluam me avionin shtetëror. Po. I them unë o Dane, he, thot ky, se ky donte të, shik, të shinte një film me Partizan, po unë se larë se donja të bënja një çik Po muhabet. normal e Shumë mirë e keni po. I thash o Dane qysh t'ja bëj Ramës? Aha. Bëja me ultimatum, tha qysh ja bëra unë Iranit. Jo, fiks valla. Mirë e ke. O i thash unë se e ke mirë, thash unë ti s'para flet tamam, po këtë radhë ke folur tamam. Edhe një të vajtur në shtëpi unë, Aha. një të futur laptopin në priz, ai s'kish bateri. Aha. Kështu që mora lapse letra i Po, shkrojta shumë një letër Ramës. A, atë që lexuam. I bëra një ultimatum. Po. Më konkretisht se mediat edhe e deformojnë, ta themi tamam ça kam shkruar konkretisht në letër. Thuje tamam për. O Rame, Ha. kur ta lexonte ai do thoshte he. Po, ja thash unë. Qysh jemi tek jemi, mirë do thosh ai. Po normal. Ke 7 ditë kohë për të lëruar kryeministrin, Ta blokuar. për të lëruar kryeministrinë. Ato xhgarravinat nëpër mure, ti priç urgjentisht, se do të përfshi për dhen. Merr një dy kova mat, edhe lyeje. Po, do. Ta lyeç vet. Futi edhe një dorë grafiato, se do vinë anë anës të urojnë kryeministrin e ri, E di mo që ta i shikojnë ashtu, sikur është njeri pa njeri zyra. Sigur cirk këtë. Po, Valla. sikur është cirk. Geto që vizatojnë për mure. Koshin e basketbollit hiqe, urgjentisht. Po taj, Po, normal. Se aty do bëjmë një fushë ragbie, Ragbie. që të los ose me Danen, ose me Rakun, ose me shokët e tjerë të partisë. Edhe Sport amerikan. dhomën e luleve do ta bëjmë dhomë gjethesh. Dhomë gjethesh. Po qysh kishte ajo rahmetliu shtëpinë e gjetheve? Ah, dua. Ne nuk kemi aq para se ne jemi Po. parti e re, do ta bëjmë dhomë gjethesh. Po, një dhomë mjafton besoj. Ore, Edhe aty do vem çimka që mos ta han molla e dardh pas shpine. Mirë e ke. Normal, duhen edhe. A Duhen shumë. këto ndryshime. Atë verën 30.000 euro mos e xhugit. Se aty do vi unë me dane ndarkave to pim në një gote tojmë qajmë hallet e Shqipërisë. Ora. Normal edhe se. E do 30.000 E ke Qajmë bërë hallet, kryeministrinë si me nderjush bordello. Se? Ik se ka vend ca tuba me striptiste. Ku? Në kryeministri. Me vërtet? Ka vend katër tuba i kam dhënë urdhër t'i çmontoj urgjentisht tre. Tre po pse një. Po t'jetë se si dihet. Lidhëm bicikletat aty kur të vim. U, se- u vje ai Iraku me biçikletë në punë? Po. Kur të mbarosh, çelsin lere te lokali Myrqezit, edhe thoj që do vi ta marr kryeministri. Ku i do? do? Ti thot Myrqezit, ti thot Rama. Po ti sikur i kishe thënë të sekretarja, po ti le të ke merqezi më mirë. Po sekretarja to hiqet se to vi sekretare e re. Po, po, po mirë, po shi. Pse? Kasuar merkezi. Pse frigoriferin e mikrovelit Mikrovele. shkëputi nga korrenti se të përfshiva për dheri. Pulla mungon, hafati përfundon. Me respekt e dashuri, pëllumbi. Po. po, Na shi, i bëjmë thirrje Ramës. Yes. Afati janë minutet e fundit. A, pse ajo Afati- ora, ora po mata... Po, ora mat, Yes. mat minutet e fundit të kryeministrit, Po. se do vi kryeministri i ri. Po, po, më duket e ke çik mbrapsht ato Po, ora. po, që kam mbrapsht. Është, E këtë më Ha, më më mbrapsht. falni. Më... Një mi herë më falni, dane mbaj një çik. Mbaj, ha. Një sekond. Merr kohën tënde. Ashtu, ja ta vem. Mirë, na i tako druni. Ore, Rama. Na shi është tamam. Qysh e shikoni? Tash Ora e shkoj gjashtë. rrëzimit. e, Sa i bie? 7 e gjysë, 7 e 6 e gjysë. Kjo është 6 e gjysë është nuk. Aha. 6 e gjymës. Edhe sa do të S'është marrë? aq ora tani, alla. Sa është? Ora ka kalu 8. Kur di se çiko dane? Kur sa është fiks? Do s'ka gjë, aty mirë e ke, mos e luj, pa. Ah, ty mbaj. S'ka gjë, a bash të tra. A, ashtu, e çoj 11 e natës. O dane. Ora i të rrëzoni Ramën apo orën në burr? Po, Rama është i rrëzuar. Ha, duket. Ka mbaru. Rama nuk ekziston më. Po mirë, do. I them të rri veshur se do vemi të arrestojmë në bunkerin e Surrelit. Po, si si Maduro thot, ha? Një lloj si Maduron kemi për të rrëzuar. O Dane s'bere një punë të saktë. Sorry, Mr. Pigeon. Kush ka vend presidenti që ju thafshin duart. E, Mos ashtu. se. Edhe kështu Ngele vetëm. Të të, e kam shok, e kam pasur shok që i vogël, e kam pasur koleg edhe Shqipëria është Amerika, Amerika është Shqipëri. Yes. Ashtu. Po, Na po, shi doni dini çka Po tjetër. me Jo, si do nga- ta do arrestosh si Maduro the, po. Ah, Nga do i po, si hysh. Maduro, valla, do To e kam- ne do të ai So, Le, ule fare, hiqe fare. ne Jo, jo se se ta shohën shqiptarët që ore e kryeministrit po mbaron. Po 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 vajti pesë tani. ore. Ai rri O dane s'bere një punë të hajrit. Aha. Ai rri në katin e minus 10, Aha. to t'i hedhim gaz lotsjellës, Po. ai to dal. Ai to dal ne do ta sorry. To ta presëm të dera edhe kap Një ta kapur, Edhe mi ta një ta lidhur një ta ngarku në avion dhe direkt për Amerikë. Ku? Në avion, ata çoni me avion në Amerikë. valla. Të, jo, të burgu 313 Ah, Pasaj to t'i bëjmë qyqin Gjyq. Po, Mirë, o, profesor. Mirë, profesor. Aha, mirë. Le se. O, mirë, Dane. Faleminderit o profesor. tu thafshin deri në rrez dëgjove? O, profe- O profesor, urime për E postin. thyeve, o, S'ka gjë, tu s'ka gjë. thyefshin brinjë, dëgjove Hajde, n- natën e mirë profesor, natën. Natën e mirë Po, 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 Kaloj në gjë serioze më jola.